Mirë mëgjes gjithve dhe mirë se keni ardhur dhe ju urojmë gjithve një javë sa më të mbarë. Jo, gjithve kanë fatin për të shkuar tek Nusreti, por të paktën kemi kuzhinën e kafshos. Mirë mëgjes, Shef Titi. Si e? Shef Gustavi Nusreti me të ujkën e kogjës. I the kripë, këshu ke qepa. Ke qepa, këshu po meze qepe. Mirë mëgjes. Anvisa, jemi si çdo ditë të mëronin për të sigjuruar recetat e ditës. Sot, Rovat përshëndetën në rusisht. Sepse sot do të shkojmë në Rusi, me recetat tona. Ha, si përshëndetën rusisht? Po, zdrava, zdrava? Zdravstvuje. Zdravstvuje. Okej, janë dy receta ruse. Njëra është një kek me mjalt. Medovik. Medovik është emri original, vjen nga mjalti, që thon mjalti thon med. Med. Medovik është ka marr keku emrin e domthon përbërës të kryesor që është mjalti. Gjithashtu do bëjmë edhe ca gura bie me formë lepurushi. Që un kam bërë një abrakadabra sot për arsye kohe, është rreth 1 orë që të vi brumi, 20 minuta pjekje dhe para pjekjes faktikisht kur bëhen format do të vi edhe rreth 10-15 minuta dhe 25 minuta pjekje. Mm-hmm. Gjithashtu do shpjegoj se çfarë kam para përgatitur. Fillimisht do merremi me brumin për kekun me mjalt. Mm-hmm. Do rrafim vezët me sheqer. Edhe në kripën, shumë pa kripë. Kanë gjelur kripa, do shta ka qenë... Shëko kush herë dhe Shef Titi? Ecë se shforcu Tirana aty, ecë... E ma e, Tirana shforcu, po më lezova që Partizani kishe dalë ekipi më i ndjekur në rrjetet sociale. Okej. Gjithashtu dua të them se na ndjekin dhe nga Australia e largët, nga Adelaidea. Shiko, shiko. Përshëndes familjen Beka. Nikoleta na shikon pothuajse çdo ditë. Mhm. Ka bërë dhe një sugjerim të vogël. Mhm. Që unë besoj se do ta vë vath në vesh sugjerimin e Nikoletës. Mhm. Okej. Pra, pa krip vezët, në fund fare Sandri do t'i rështoj ato ingredientet. Në fakt, por, t'o i rështon Alma, ta kam thënë dhe tjera, Alma. Po. Po qarën si i ka emri më vërë, dikush i rështoj? Sandri Monton. Do, edhim dhe milin. Sandri? Mm-hmm. Sandri i bën lëkume gati. Ajo vetëm shtyp butonin. Po. Okej. Okay. A i rështon pra? Sandri i rështon? Po jo, pra i rështon Alma. Jo, i rështon... Sandri i bën gati, si që bën gati kuzhinieri dhe kamarieri i servis. Rënsi ka që... Puna të bëhet. Bëhet puna. Okej. Okay. Unë kam bërë gati edhe një letër pjekje bashkë me tavën për të bërë... Pjekur brumin, brumi do piqet rreth 10 minuta. Mm-hmm. Okej. Okay. Përzirja pra do bëhet me spatull. Edhe në pjesën tjetër. Dhe moj. Ta se duhet më, no? Si e sot me Rex Jeroni? Po, mirë, mashallah. Kështu gjërat e kripura kam ngrënë para emisionit, kështu që do ha mbulësirë sot. Do ha mbulësirë. Por edhe një lepurush do e provoj, me që jam nga lushnja. A buzë të qiu lepuri. Ore, namin ka ndaj, namin. Okej.
Bukuri, Roni, ti të bësh një punti? Po. Kam ca biskota integrale dhe ca digestive nga ato biskotat që kam futur këtu. Që ti bëjmë? Do të shtoj pak. A, lere më së bëjmë, rri aty se më s'lodhësh. Rri, nuk ka problem, nuk ka problem. Jo, që ti bëjmë, thash? Jo, lere se regulojon, vetëm se do në bësh prishën e punë. Zullu mahi. Okej, okay, iqe dhe këtë të lutem. Bëj këtë punët e vështira tjera. Do të ajelim brumin në tepsi. Fillimisht... Qefti? Gjalpi. Mirë që pas kam hapë furrin. Thash më mungon diçka, po. Se çfarë? Nuk e dija. Gjalpi, jo vetëm që ka shkrirë. E që shkrirë, po do nga bëjë omletë është i. Në 180 gram, ha, që ajerë, ha? Që ka pjekë, ma. Po, i kishë mëndin ke duke bërë loqe pazari. Ti i ke fajnë. Po normal që nuk e kam faje. Bukur, një luk. Ftofim pak të gjithë. Edhe një sit për arsye se duhet me ftofit pak gjalbi. Jeruzalema. Kjo është ndjekëm? Ja, kam, po bërë. Gjashtë, shtatë, të lukë gjallë. Pra, bashkë me milin, kemi sheqerin, vezën dhe gjalpin. Dhe pak më i... Pak gjalp. Shumë pak gjalp. Është rreth 100 mililitra. Gjarbi duhet i shkyrë, dhe unë e futu atje, po... Drëngëll-dëngëll neve. Duke u mësuar të përshëndesnim në rusisht? Në rusisht? Kak të i bja zavut? Si të quen, mo? Aaa... Me nja zavut... Roni Sharku. Ronaldo Sharka. Do t'a bëj kurizi më të busi bargu. Okej... Okay. Atere, do hedhim në mes. Të kremin. Nëse mundesh, bësh nëj larje të shpejt, jo të shpejt, vash a vash, pa ungutur. Përvishim angët, se më duhet që të rafa të kremin më vonë, bas pjekjes. Ore, kam vërë mëndin gjithmonë. Se nuk ka sfungjerë këtu? Nga që gjithë henët shkojnë ke da së lovilja dje. Po, dakord jam, po unë tani s'kam leves të live. Vilis të live. Me që nuk ke, ti mund të përdorësh një të leckat.
Po më merr Xhulin telefon. Të duket i holl keku më? Hë? Të duket i holl? Jo më dëfryt ai. Edhe? Ta hapim në mënyrë Qyqas... Po marrë në telefon. Që... Mos të ngeli gunga gunga. Gjithësi anët të na... Ora, di që kur pushon kjo shiu? Shiu në tokë vetë bje... Pse... Qa problemi këti? Kam ca gjerimi për të bërë më shef këti. Në natyrë? Në mes të pyllit. Këtë, fute këtu në mes, që në blokosh fare. Okej. Okay. Atëre, thamë që... 15... Oh, 10 minuta kanë kaluar. Ne kemi orën 11, kështu që... 10 minuta fiks. Atëre... më duhet të... të gri këto njerë fillimisht, unë kam ca biskota integrale. Që i kam... Do t'ja shtoj pjesës tjetër që më kam bërë nga gatimet. Pra, është biskota integrale, ca biskota digestive, që duhet t'i thyj të bashkë me ca rreth 78 gramara. Që do t'i shkoj sipër veshjes kekut. Ndërkohë, që piqet për 10 minuta, do bëjmë kremin. Kemi kremën e qumshit, sheqerin plur. Kremën e djathit, që unë i kam shtuar pak salcë kosi, vetëm për të marrë të thartinën e salcës kosit. Dhe pastaj do kalojmë ke... Kemi ko boll. Besoj. Besoj. Vjetë 23 është ora eksakte në këtë momente. Kështu që me lapse me lehtë llogaritë. Unë do llogarisë që të dalin në orën 11:05, të dalin të gjitha. Okej. Okay. Ne lem gati këtë këtu. Do bëjmë dhe një pjekje tjetër? Apo do bëjmë një kremi? Si me ndonë? Si duash. Okej, okay, me që kemi këtu kremën e qumshit. Rahim dhe sa të mpikset. Gjusë me masë si ku jashtë, pa? Jo, s'ka ik masë jashtë, ku ka ik jashtë, ku e peti? Ku e pe? Rathim edhe kremin e djathit, bashkë me salcën e kosit. Thash, salca kosit është opcionale, unë desha që salcën e kosit vetë të bukurën dhe të thartinën. Si dhe, sheqer pluhur. Sheqer pluhur.
Biskotat janë këtu kur të të duhen, no? Aha, janë pun fare, mos kime rak. Se e pas që e futet dorën që kështu si. Si pa dashje. Kena maru. Kena kry. Të eqim të nga rrugës se nga pëngon kjo? Mhm. Rëzishme është që me të gansat s'pas kërëtë. Okej, adhe luga e shile të lutem. Ajo është vetë të për ëmbëlsira. Lërë, lërë se pëshonë. Okej, vetëm... Atëre kremin e përfituar nga qumshi. Është kremin, krem pasticërie. Unë të që 5 minuta të alinë në frigorifer. Basi të të bërë përzirja. Sa bukur. Ullëshua pa kremi, po gjithsesi... Të rafin prapë? Ja. Ka më shumën që i ftohtë në frigorifer të bëj punën e vetë. Arre, po sigur të ishim hedhë një pikë vanilje. Apo nuk shkon? Ta prishëm ty? Ku e kemi lënë? Ta prishëm ty? E ja, ku është. Asi gjithë si bënë. Vetëm jep aromën. Thuj Albes të ashtoj si koni. Se ka thënë Roni. Okej, unë i qëndrova strikt recenës originale. Recetës ruski. Ruski. Okej. Ta le në frigorifer, ma di në ngrirje. Për rreth 4-5 minuta. Perfekte. Qovim edhe kjo. Ndoshta do na dojmë më shumë. Po gjithsesi mes. Atëherë do merremi me lempurushin. Lempurushit. Jemi pak vonë për arsye se unë i kam lënë për momentin e fundit vetëm për të demonstruar se si demonstruar sepse sa do bëj magji. Magji, jo amore. Magji. O magji, o make. Atë, për brumin, si steti Alma duhet i rreshtoj gjitha, po unë po i them para prakisht, sasia e milit edhe... Së bëra? Okej. Sasia e milit dhe? Mili dhe qumshi ngrohtë, pra këto bën me mill dhe me qumsh ngrohtë është e njëjtë. Unë kam zën 250 gram mill, 250 gram 250 ml. Si i thon, qumësh të ngrohtë. Këto këtu janë veshë të leprit. Kështu që vëmend janë visa dashura për të bërë gurabi e lepurushi me salçiçe. Ja, veshtë e lebrit. Fikë si lepur lushnje që nga. Mërë gati i tavë këtu. Dhe të hapim. Kemi vetë për ndëtimin e kekut, nuk kemi shumë që të në marri edhe ja rreth 10 minuta. Do ta marri më ne orizin, do ta bëjmë raki. A bësër shumë? Do bëjmë pilaf. Pra, kjo ishte thjesht se si mund të bëjmë këto kurabijet me
formë leporushi. Brumin me çaj bëm, përveç se do e shojmë në fund? Brumi, ydevesh, ajde. Si thash, është me qumësht të ngrotë, një kokërvez, pa krip, dhe... E lëm për disa orë kam përshimi që të vi apo jo? Ka nevoj të vi brumi? 50 minuta janë... Për 250 gram mjell, ke 250 ml qumësht të nxehtë, dhe 50 gram gjatë të shkrir. Gjithësi. Pak krip edhe një kokërvez. Dhe i keni të gjitha të reshtuara në ekranin tuaj të shtëpisë. Bëjmë një makafi këtu nëve? Po. Sy. Sy. Dy sy. Edhe një hund. Edhe një kokër piperi këtu. Hihi. Ky leporushi, ky veshkohushi, ka ndarë veshët. Ka shumë të gjatë, e. Si ujku, shi jakut. Oke. A? Baroj brumi. Se di... Ej, rak... Syri. Do në kësha syrin prej... Prej piperi. Prej pimperi. Për lumë pipera. Prap. Ke plumi, doli dhe i prapë s'kena? Në shtë të marrë e Covid-i, dhe se dalin e virus i ri pas taj. Lark qof. Ngurë ndru. Dhe në hapës një kokër për e tjetëtim, së në rasyri. Po prit me prit ja të ndimoj, unë ku janë kërën e cëtë në nëve? Ja, ja, s'ka nëvoj. Ngulli pra? Unë e kam veglen. Po... Gjithë problemi është aja ora që thuti... Era vanilje. Okej, kemi krenvicë tjetër? Nuk e di, për dojë të demonstroja pak në fakt për gjitha mbisat, kjo është pamja për para se të piqen. Pra kjo është lepër i falemderit që fëtiti që mi more. Dhe pak të talem. Kjo është pamja, më bukur do duken... Normalisht? Më bukur do duken këshu, Roni. Më bukur të duke në këshu. Abracadabra. Unë, jo pa qëllim të thashtë që në fillim, unë i kam bërë këto qinë gjesë, leporushat, të ashtë të t'i zbukuroj pak. Tani një pytje kam unë, pëse kjo ka fjongë dhe këto tjerët s'ka? Atë vetëm provova fjongën, se si do t'i rinde. Këshu që... Digjo, a mund t'a lesh njërin pa fjongë, ose do e hatë direkt? Po t'i kape ke fjongë, e burë? Tja, atëm e fjongë, tjetër t'ja në vetëm. Okej. Pra, unë bëra vetëm atë demonstrimin se si mund të bëhet... Brumi. Dhe e mënyra... Kjo është e vogël. Na na ra na na... Here on the lesson. Sa bugu që këndoti më? Që si thua ti bogut që të aktivizoj diku? Të me promovoj. Se vetëm aje ka ngelteshi. Më bëdhe këngtar. O pëse më që kam bërë tjetër? Në thjesht gazetar jam i shkreti. Ti mytë televizorin më dhe. Ti mashallah me qënë se si jam unë. Po që po bëjmë shëfti ti? Dale e herë të lajmet. Bëj këte emisioni me ty. Një vesh ka ush tjetër. Po... Do mama? Okej. Do nësielësh edhe një gjë tjetër që unë kam lënë aty gati. Të tipit? Edhe... Do ta mjëllu më ne o rizin, do ta bëjmë pilaf. Bëjmë pilafe. Atëherë. Atëherë. Shëptiti. Më pyesin nga transmitimi, për ne janë këto, thonë ato? Faktikisht, qose në njëri nga këta, të transmitimi, nën 3 vjeç, bujrëm. Atere, unë manzore, zdesha të them, po manzore i kam bërë për Diorën. Është një nga
teleshikuset më të vogla të televizionit ora. Dhe janë këto janë për 2 orën. E dikush më pyeti konkretisht. Alma. Ua, Alma. Ajo është 2:30. 2:30 Alma. Është brenda. E po shumë bukur. Ku është regjia? Okej. Edhe do ta shtoj pak Prit, mos jam më mirë këtu. Do ta mjeli më ne orizin, do ta bëj pila. Shumë pak për të... Jo, ta bëjmë me këtë Ronin, me që kemi ko? Pa ma. Sa ko vjen e i Gjemol këtë na? Për 2 minuta. Për 2 minuta, atëre bëjmë dhe këtë, që në ngeli brumi. Do marrësh një, apo ti si diku janë. Salqiqe. Kjo është kremviqe pule dhe është Frankfurter. Aaaa. Ja dhe një. Pas ka ndalë tamam këto... Ka lëshuar një aroma i kremi, a i... Keku e? Keku. Keku të shi, du të punuar pak shpejt. Ja të bëjmë dhe këtë lepojnë tjetër dhe... Fape, fape, fape. Ja duha vetëm që të kulloj pak më shumë. Alma, kjo është për ty. Ku është ajo? Jo, jo. Jo piper, jo. Kishim një shkop. A ty e pa shkopin, pa? Shkopin... Pa, s'ka dorë këj për zotin. Pa, s'ka dorë. Lëndzire që ka të tabën nga furi, po dogje, po në madhe. Kekun apo... A të tabën e vogël. Lepurushin. Lepurushkën. Ta një fute vetë se s'ma mbanë. Shefiti, shkojmë në një hapësirë të shkurtër reklamash dhe rikthehemi shumë shpejt në studio për përfundimin e dy recetave ruse për ditën e sotme. Okej, unë po filloj me... Ti fillo? Prerjen, do bëj edhe pak zhurmë me këto cepat. Ne shkojmë në reklama. Do t'i kaloj i ke brumi, ke arrat. Okej, shkojmë në reklama dhe për 10 minuta e mi këtu. Kap në gjo, kap. Mirë, i mirëkthyer sërish në studio në transmetim të drejtë për drejtë në Kafshoa, ashtu si çdo ditë tjetër nga e hënat e premte për rreth 40 minuta live në ekranin e Radio Televizionit Ora. Me mua Ronin dhe Shef Titin ku çdo ditë Shef Titi demonstron një ose më shumë receta për kënaqësinë tuaj. Sot kemi gurabije lepurushi me salçiçe dhe një ëmbëlsir që është një kek rus. Lugën lutem ke kremi, bravo aty siç është. Duhet të punoj këtu. I që të rëni? Po mora. Dhe që kemë në cëtë, që që ne kemi konë që i kësime dhimje. Do nga shkri këtë... Që ka me mbushi këtë? Faktikisht, duhet të shtoj edhe pak, se... E thithë. A që është në zetë. Dhe e thithë. Ajo... Shkrinë. E shkrinë.
Se thash duhet vrapojmë neve. E kemi marrë dorën. 15 e funit. Punojmë. Se mirë na bën se si të rrethim. Ma mendoj ti shpejt e xhaxhit. Të punojmë, të luftojmë, të jetojmë si në rrethim, ja. Kjo është. Më qërop ca mandarina. Sa mi që u kujtuam herët. Jo, nuk ka problem. Bukur. Lështrujt janë larë, no? Janë larë, gjitha janë larë, Roni. Vetëm to katopeceta që ti mi merë edhe si këtenë më. Atere, biskotat integrale. Arra, gjithashtu. Me arra të grirat për thërmija. Po mirë, ndërkohë që shefti përfundon këtë super ëmbëlsirë për ditën e sotme, kam përshtypjen tani në ekran do ndjekim recetat për ditën e sotme atëherë. Medovnik, kek rus me mjalt, për këtë recetë na duhen. Faktikisht quhet Medovik. Është një gabim shtypje aty. Medovik. Për këtë recetë na duhen vezë, 3 kokra, 100 gram sheqer, gjalp pishkrir 100 gram, mjalt 100 gram, kryp si dhe miell. Shkruajni të dashur Anvisa, ose nëse nuk keni kohë të merrni, na gjeni lehtësisht në YouTube direkt pas përfundimit të emisionit. Për sa i përket kremit, na duhet krem qumësht, krem djathi, sheqer pluhur për t'i rrahur me njëra tjetrën, biskota integrale dhe kek të thërmuar, arra dhe piqet për 10 minuta në 180 gradë. Ftofet për 5-6 minuta, që unë ja futa vrapit. Gjithashtu kemi gurabiele për ushim me salçiçe gjermane i kishim në sot, por ju mund t'i bëni me edhe salçiçe që të doni. Na duhet miell, qumështi ngrot, vez, gjalp i shkrir, maja birre, pak krip për brumin, si dhe salçiçe Frankfurter, pra salçiçe nga Gjermania. Krahas këtyre keni edhe gramaturën, piqet në 180 gradë për 20 minuta. Papion për zbukurimin e leporushit, kokra piperit të zi për syt edhe hundën, vez dhe pak ujë për lyerje, si dhe letër pjekje. Faleminderit dhe natën e mirë. Qa djathi që jeti me, kanë qka valë fare. E, po të në japësh në gjë më? Po, të shi, që se do me ik ti, ik. Unë jam duke punu, ti duke vetëm duke... Vetëm duke folë. Jeruzalema. Papa. Jo që ato... I qërovë ti këto? Kë? Nga ato... Gjethet? Po. Bravo të qoftë. Unë ato desha. Atere, kura bije leprushi për diorën dhe për mami to be detoration, unë kam bërë një Medovik. Kjo do të futet pak në ngrirje. Rreth një çerekore dhe gati për të konsumuar. Desha të them që keku pasi del nga furi do minimumi 10 minutë që të ftohet. Do bëjmë prapë, ne kemi këto ato biskotat, do bëjmë prapë. Me këtë kapi që lepër nga veshi. Tashi, që do të provosh ti? Asgjë më. Lepurush? Jo, më s'duam që.
Me dietë, po. Tort. Paset fikën dritat. Ëh, se dinga? Pa, paset fikën dritat, unë do doja edhe një rikomentim të gjërave nëse mundesh për gjitha mbisat që e kanë ndezur televizorin së fundi, por unë ja rikujtoj që na gjendën në YouTube, atëherë kishim biskota. Më fal. Një biskota, gura bie. Gura bie me formë lepurushi, me kërmiçe pule apo Frankfurter. Dhe kekun Medovik, që është një kek me shi e mjalti, është gërgja kremos, arat, biskotat, frutat që unë i vura për të zbukuruar kekun. Kështu do të ishte më e paqme. Po them të dyja? E shpjegova, të dyja receta ruse, po besoj se Diora do mbetet të kënaqur me këtë lepurushin. Mirë, ne duke falendëruar gjithë mbisat për vëmendjen e kushtuar ndaj këtij emisioni. Ju urojmë një ditë dhe një javë sa më të mbar. Kafshori kthehet sërish nesër. Deri atëherë. Nuk do le pa përmendur familjen Beka që na ndjek nga Adelaida. Gjithashtu dhe gjithashtu edhe kompaninë Ciel që është partner transmetimi i përditshëm në këtë program. Faleminderit gjithashtu edhe kompanisë Ciel. Ne rikthehemi sërish nesër. Deri atëherë. Bëfshit qef.